Normal që po tallesh, nuk është e bukur tallesh. Jo, jo, oi, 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 unë jam të dashur me vujt për sodën. Ja ku ku më none none po sonë vujt sodën ke dashni, më dikë dashni. Egzon nuk mundesh me mua. U. Burim ideal është ndryshe nga ty. U. E ç'të dashna më dal pikërisht. Cili është burri i ideal? Të pyetjen duhet të bëj. E do më di gjithë. Fat mirë pa grup. Përshëndetje. Përshëndetje. Fatmir jam. Pagru. Fatmir. Emrin e kam Egzavës, ke Fatmir jam të Egzavës. Kam shumë respekt për Fatmir. Edhe unë kam respekt për ty. Edhe për gruna vet. Edhe unë kam respekt për... Lorit përshëndesim. Edhe unë kam respekt për ishtë dashurin tënd. Edhe unë kam shumë respekt për ata. Edhe dua t'i them diçka publikisht. A respektuosh me të his? Legeni, të dua shumë. Qysh? Jo ti. Legeni. E dua. Prani ma atë në lo. Sa do që më ka... A dërë më t'i mu. Po normal që e du. A dërë më t'i mu. E kam dash me shpirt edhe du. A dërë më t'i mu. Për qa? Mi bu mi arru. Bu në me këzun. Së mundesh. Ma e sigur? Dashurje e vërtet nuk arrot kur. A beson dashin në vërtet? Beson. Normale. A që do nuk len. Me te ka qene vërtet. Pak të nga ana ime. A që dashuron nuk të len. Unë e besoj zotin edhe pare. E shqiptarve të janë. Egzana. Ma që do njësi gostivajt. Mirë, që pëtë kalëzaj dhe shka. Pëtë kalëzaj dhe shka, sinqërisht. A të ka ndodhë... I ka ndodhë. Që shumë më mëndi, prejtë dojë prejtë se... Prejtë më s'ma hupë. A të ka ndodhë në e mu dashuru, pa pos dhe shka më një feminist. Që vesh mu dashuru në të. Ti me nëjma shku se... Si pa pasur dhe qka. Hish, pa pos... Që me mu o vloj dashuroshe, po ke pëlqim. Pëlqim po, po, mi dashuroshe. Kur isha adoleshente, edhe u dashuroja pa pa njëri, ke pasysh. Kur ishin ato qatë, i thoni jo? Po, qatë, po. Kur ishim... Messenger. Messenger. U dashuroja, vetëm e mesajë, ke pasysh. Qëta shë, a mundu me mundu? Oje, so, da të kanë... Ej, oje, so. Ja, mund kesh i pëlqim. Atë kanë do me kësitu me këtë... Kushka kjo, ngra vla, shak i pi. Dëbëk. Oje, so, atë kanë do me kësitu veç me fëtë? Jo, s'ka më në mjese, u zëmë është bërë. Lenë, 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 për të mi vete shka. Sot, edhe një e pytin. A ka ndodhë mi po një moshkëll, edhe mi doshtë. Po pa pas kur gjohë me to. Masë e kur se shenë mu, kur se shenë mu, me të mungu. Edhe me doshtë është mi po. I gjo, unë, për më pëlqen një person, pavarësish do t'jetë i lezeqëm, se unë nuk mund të rime i person që s'pëlqen, pak të ftyra, i shohë dhe shumë karakterin. Duhet ditë flasje. Me një person që zdi me folu në sëri dotë. Duhet jetë simpatik, më bëj me qeshë, si do mos. U kry, regull, kratë kushtë më bëtë e zhjë. A qaj kry, ty gjithë me të fjallës nuk kuptoj. Avash, avash, po të kuptoj. Se fjedim isha gejsh. Kadar kadar është kanë kjo punë. Me qeshë, ti jetë shumë i rëndë, to e këzo. Më falë, ndërvi pa? Po i rëndë. Je fiksun. Që shi fiksun? Fiksosh me sa mua bete, nuk ilëshon. Po fiksun, a desë të kuptu. Nuk du më të lomë e gabullosh. Fore, bejkon. Për ta ma fore. Po ti më falë. O e zonë. I bje fjala, se të thash unë me ty zdo jem kur. Votën në adhurimin. Ti si pas te, si unë propozosh ti femër, i bje fjala. Kur ti ke qenë shtratë me i gotë tjetër, me kiqën. Si mundësh? Votën i në. Votën i në. Shaka lidhe e punë. Si më qaka lidhe? Shaka lidhe. Po si më qaka lidhe, ka shumë lidhe. Zajë cila o këtu lidhe? Oshë lidhe. Hajde. Që unë... Unë e ty... Po flasë për ty, po në përgjisi, unë së mund të ri me i person që si që jemi këtu, ka qenë një person tjetër. Mirë, për ta shumë nësim të bu plan, më lidhë me ty mërana, se më i me hupë. Jo, normale, është e pa mundur. Jo, jo, jo që është e pa mundur, të jarohat punë, po më i me hupë punë.
më lidh me ty. Po sot du unë s'du. Unë jam të bu planë, për jashtë me ty. Ah, me të bindë mama, me të bindë mama edhe me vazhdu jashtë. A di shumë me të bindë mama? A di shumë me të bindë mama aty? Filon kitë shën fillë.